Ky projekt është implementuar nga organizata ndërkombëtare për migrim në bashkëpunim me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale në kuadër të programit Bashkimit Evropian Kosova e Bukur. Zoti Kristof Shtat, nderuar përfaqësues Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale, të nderuar përfaqësues të Jonit, të nderuar qeveritar të komunës Ushtres, përfaqësues të Kforit, nxënës arsimtar dhe drejtar shkollës Nazmi Zhegrova, të nderuar të pranishëm, kam derin dhe kënaqësinë që në emër të kryetarit të komunës zoti Bajram Ulaku, i cili zyrtarisht gjendet jashtë vendit, dhe në emrin tim personal t'ju përshëndes dhe t'ju përgëzoj me rastin e inaugurimit këtij projekti madhur në shkollën Nazmi Zhegrova në Stanostoposhtin. Është kë njëri ndër tetë projekteve të financuara nga Bashkimi Evropian e të implementuara nga Jomi në bashkëpunim me Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Janë projektet madhore që ja kanë ndryshue pomjen edhe fizionomin jo vetëm borit të shkollës, po edhe shkollës. Është kë një projekt ku është ndërtuar fusha e sporteve të vogla, ku kanë shans të luajnë edhe të dalin sportist nga kjo votër e mësimit. Është rregulluar ndriçimi, gjelbrimi, uliset, shëtitoria, që me të vërtet është për lavdat. Ju kanë kriju kushte që arsimtarët të punojnë ma mirë dhe të mërinë rezultate se dhe në dzënësit në mësime. Janë edhe projekte tjera të cilat Bashkimi Evropian ka investue. Është shkolla e Çajupit, vitin e kaluar në vlerë për 56.000 euro. Janë dy shkolla në qytet, Alik Elmendi dhe Mustafa Nhori, të investuar nga Bashkimi Evropian në vlerë për 520.000 euro. Është ndërtuar qendra emisionës sociale në vlerë për 1.200.000 euro. Është ndërtimisi për objekt i komunës në vlerë për 1.224.000 euro. Është asfaltuar rruga Voshtre, Gojbul, Karoç, në qatësi prej 5 km, 700 metra, në vlerë për 780.000 euro. Është regulluar shëtitoria ose shtegu i biciklizve në zonën e Shales, ku i ndërtuë bujtina, është ndërtuë ura dhe një mini hidrocentral në vlerë për 415.000 euro, në bashkëpunim me komunën e Voshtres, komunën e Mitrovicës, i aty kënë, që me të vërtet është kënaqësi të dalin e të shëtitin qytetarët e komunës sonë. Këto e në bëhë krejtë falë bashkëpunimit shkëllqyëshëm mes Komunës e Voshtres dhe Bashkimit Evropian, për cilën ju jemi mirë njës dhe i falenderojmë për zemërsisht. Edhe njëherë, e gëzofshi për jetë e motë këtë projekt të bukur. Mirë mënqes, tungë të qithëve, Mr. Deputy Mayor, Jorge, ladies and gentlemen, it's a big pleasure for me to be here for the first... Êshtë nësi për mua që jam këtu për e të parë. For the first opening of the beautiful Kosovo project number two, so the second Kosovo session. We have a very bad luck with the weather, unfortunately. But nevertheless, I'm extremely happy to see this very beautiful. In this beautiful field,
Dhe gjithashtu shpresoj se do të shijoni të gjitha tjerat që janë bërë me implementimin e këtij projekti në këtë shkollë. Tani varet nga ju, nga mësuesit, nga komunarët, e posaçërisht nga ju nxënësit që ta mirëmbani këto mbeturina që keni këtu afër. Ju lutem ta ruani sa më shumë të ylli mbeturina të përshporta. Dhe shpresoj se do të mund të apërtarni këtë teren sportiv për edukatë fizike sa më shumë që të mundeni. Në veçanti, këta punëtorë cilët kanë punuar që për një kohë gjatë kanë qenë të papunë dhe kanë qenë pjesë e implementimit të këtij projekti. Faleminderit shumë. Tani stoj shefin e misionit të jomit Kosovë, zotrion Jorge Baka, ta merë fjallë. Mirë më gjesi, gjithve. Dear Christoph, Head of Operations of the EU Office in Kosovo. Përbashkëpunim nga zyra, përbashkëpunim me bashkësisë evropiane. Dear Director, dear teachers, dear students. Të nderuar, i nderuar kryetar, të nderuar mësues, të nderuar nxënës. I will provide some technical information related to the project. Do t'ju jap disa informata teknike të ndërlidhura me këtë program. The total amount. Shuma totale investuar ka qenë 94.000 euro, 688 euro. Nga të gjithat, nga këto, përmbi 11.000 euro janë donatuar apo dhuruar nga komuna e Vushtrisë. Është kontribut nga taksa paguesit e Kosovës dhe Evropian. Janë gjeneruar mëse 60 vende të punës afat shkurta, nga të cilët 40 kanë ardhur nga zyra për punësim, nga Ministria e Punës dhe Miqenjes Sociale. Nga këta 40 kemi 9 të cilët janë të rinj, kemi 3 femra, gjithashtu 3 përfaqësues të minoriteteve dhe 2 persona me aftësi të kufizuara, të cilët janë referuar nga Handikosi dhe nga shoqata e të shurdhërve dhe me mecve. Gjithashtu dëshiroj ta falenderoj kompaninë e arkitektëve, të cilët kanë ofruar 5 vendet punës për trajnim gjatë punës për punëtorë. Si që po e shini, tani e keni edhe terenin sportiv, e keni edhe rrethojen, e keni edhe terenin për volejbol, e keni edhe shëtitorën. Thank you very much and have a nice day. Ju lutëm që të jeni të kujdesshëm, të kujdeseni për to, sa më shumë që të mundeni dhe të jeni mirë njës për atë që ka ju është ofruar. Ju falenderoj edhe njerë dhe ju dëshiroj ditë mirë. Faleminderit shumë.